Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Nuk jemi ndarë kurrë, reagon Brikena pas ribashkimit me Mateon. Ata që menduan se ndarja mes Brikit dhe Mateos ishte përfundimtare, me siguri janë befasuar nga zhvillimet e fundit. Ndonëse rrugët e tyre u ndanë pak kohë më parë dhe fillimi i sezonit të Top Arenës i gjeti të ftohtë në skaje të ndryshme, skena e përbashkët ka shërbyer si vend pajtimi i tyre. Gjithçka ka ndryshuar kur në studio kanë mbërritur dy këngëtarë të njohur shqiptarë për të performuar një këngë mjaft të veçantë për ish-çiftin. Bëhet fjala pikërisht për të njëjtën këngë që u interpretua si surprizë romantike gjatë kohës që ata ishin në Big. Nën tingujt e kësaj kënge, Mateo ka hedhur hapin e parë duke shkuar drejt Brikenës dhe duke e ftuar atë për një vallëzim. Ky moment është shoqëruar me një përqafim të ngrohtë mes të dyve, duke shënuar zyrtarisht pajtimin e tyre dhe duke lënë pas çdo keqkuptim apo distancë të ditëve të fundit. Pas këtij ribashkimi nuk ka munguar dhe deklarata e Brikenës. Ajo shfaqet tejet e lumtur me një buzëqeshje të gjerë teksa shprehet. Jam shumë e lumtur, shihet kjo gjë me personin e duhur nuk mjafton një jetë për ta kaluar, thotë ajo.